підняти до речі. Лучеві Мокко, чи звань міністра збройної адаптації радіоактивно, ми кримін організуар. Прандай, нук до кет пу нормальне ті парламенти, нук до кет пу нормальне комісіоне, нук до кет са пленаре, дері са міністри і бронцон тяпі до речі дhe тяргоні. Кемі të vendosur të mos alëm qeverin tjetë pas hyrë e organizatave kriminale, mos alëm policin që të bëjë serir dhe t'i shërbej narkotrafikantve, që kjo polici të mos shkoj të arestoj qytetarët e Fuksit dhe të arestoj ata të cilët nuk paguajnë energjinë elektrike dhe të lëra Agron Xhafën të bredhin lirë me emër të ndryshuar, të meret me trafikun e drogës, të shpërndaj licencat për transportuar sot e për transportuar nesër me gomone. Shqipëria për jëtëmë sëmë mund të përbaloj më, që të shkoj nga një ministër i brendshëm i drogës të një ministër tjetër i brendshëm i drogës dhe i trafikut. Sot shqiptarët kërkojnë në mënyrë urgjente largimin e Fatmir Xhafës sepse ai nuk mund të përfaqësoj më verdiktin qytetar të luftës kundër drogës. Nëse ju kërkoni ta diskutojmë ligjin nën për nën, nëse ju doni ta diskutojmë ligjin nën për nën, po ju themi nën për nën. Agron Xhafaj është i kapur në një operacion ndërkombëtar si kapo i një organizate kriminale të trafikut të drogës. Operacion ky i zhvilluar nga DEA dhe policia italiane. Agron Xhafaj është i dënuar me 7 vjet dhe 2 muaj heqje lirie për pjesëmarrje në trafikun e drogës. Kërkojmë që të largohet urgjentisht ministri i brendshëm. Morëm në urdhër që ta lënë komisionin. Është ulëritse fakti që po bëhen palë me krimen. Daj, unë gjej rasin që të iftoj të kthehen, të vazhdojmë mbledhjen dhe të vazhdojmë këtu.